Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve mevla. Fülle meymine Allah'ın meşhuresi meşhurlu olun. Bahçede bekimet Allah'ı çoğuş ve peygamberin tonu Muhammed aleyhissalatu vesselam. Familin eti, başkosu da eti, dhe gjitha taksilat e pasuam, dhe pasoj, dhe dërën dhe në gjikimin. Herë në kaluar, e mbyllëm takimin tonë me premtimin që Allah më nëshëm u ka bërë besimtarve, robëve ti, të cilët kanë lidhur mendje dhe zemrat e tyre me Allahun e Madhëshëm, të cilët lodhen vazhdimisht në mënyrë të vazhdueshme për të realizuar tek vetja e tyre këto cilësi të larta me cilat jemi ndarë gjatë këtu në fillim të surës Mu'minun. Dhe në fund thot Allahu Madhëshëm, ulaika humul warithun, këta që realizojnë këto cilësi janë trashëgimtarët. Çfarë trashëgojnë? Elledhine yarithun al-firdawsa hum fiha khalidun. Janë ata cilët do të trashëgojnë Firdausin në të do të jetë përjetshëm. Dhe këtu kjo ajet kuranor sikur na thot trashëgimia e vërtetë është kjo, është përjetësia në xhenetin e Allahut mëshirshëm. Dhe jo thjesht përjetësia në xhenet, por Firdausi. Dhe është Firdausi, dhe kjo është trashëgimia e vërtetë. Kjo është trashëgimia e vërtetë. Thamë herën e kaluar se do të flasim diçka më ali shkurtimisht për xhenetin Firdaus. Është një hadith i gjatë në të cilin pejgamberi a.s. profeti jonë i dashur na e përshkruan shkurtimisht Firdausin dhe thot pejgamberi a.s. idha sa'altumullaha fas'alullaha Firdaus el-a'la, kur ti luteni Allahut mëndshëm, luteni Allahut mëndshëm për Firdausin më të lartë, sepse edhe vetë Firdausi është tre nivele: el-Firdaus el-a'la, el-Firdaus el-awsat, awsat wal Firdaus el-adna. Firdausi më i lartë, pra xheneti Firdaus, Firdausi i mesëm dhe Firdausi i poshtëm, i ulti. Ndërkohë me fjalë që vetë Firdausi me tre katet e veta është Firdausi ma i lartë dhe është Firdausi ma, është xheneti i mesëm, thot pejgamberi, është Firdaus xheneti ma i lartë dhe është xheneti i mesëm. Thot pejgamberi sa se në pra në vazhdim, mbi të nuk ka ma veç arshi të Allahut mëndshëm, mbi të është arshi i Zotit. Dhe prej ti burojnë lumejt e xhenetit. Për xhenetit Firdaus. Përfituro si kur do njëri për nesta kishte një lumë të pastër dhe të kullum rreth shpis. Dhe të thoshim qa mrekullije, del më gjesë me i fjallë, edhe zjohet farë, me cicrimat e bilbilave dhe të harabelave dhe të zojgjve, dhe me zhurë mëne e ujt kulluar të lumit. Është bukurje mave. Ujt vetë vetë është qëtësus shumë i mave. Ujt është qëtësus. Gjelbrimi është qëtësus, edhe shpendet janë qëtësus. Por fitiro si kur ta kishtë e diku shpin, mu ke burimi i lumit, jo thishti kalot e lumit, flasin për dynjan, mu ke burimi. Por shemu tjesh buzdrinit, ta ke shpin, buzdrinit gjë e bugur. Ama tjesh ati ku buron me fjadrini vetë, për shemë drini i barë, në pej, veçan ish kur shkon në pranverë, ish një mrekulli e rallë, e veçan, mrekulli e jeshtë zakonshme. E shikon me e fjallë aty vërtetohet e jetu kanërë, ku thotë Allah më nëshë, ka prej shkëmbi dhe ku del ujë. Pra disa shkëmbi, thotë Allah më nëshë, janë matë buta, se sa zemrat e disa robëve, të cilat e në gurë. Matë me i fjallë më të ashpra se sa guri. Dhe e shikon atë burimin e drinit barë në pejë mrekullie jashtë zakonshme. Thuti prej malit, prej shkamit, dil kjo, si me da, kjo lumë kolosal. Bukur, në mes të pyllit, buron nga mali. Pra është mrekulli. Përfituroj me fjalë xhenetin e Allahut më mëshëm, në cilin thot Allah, thot pejgamberi alayhis salam, fiha ma la aynu ra'at wala udhunu sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Në të ka atë çka syni nuk e ka parë. Ekziston, po syni s'e ka parë. Veshi nuk e ka dëgjuar. Ça veshi? Do të thot me fjalë që aty kënaqësia nuk është tek të pamit, nuk është vetëm tek ngramit, është edhe këtë dëgjumit. Përfituroj ne kur dëgjoj Kur'an me zot bukur, na kënaqet zemra. Ose kur dëgjoj një laf ose një lajm gëzueshëm, dëgjoj me vesh, kënaqemi, mrekullohemi. Dëgjoj për shkak se dikujt i ndodhet diçka e mirë, kënaqemi, një të afër, na erdhi një herë, na erdhi një lajm i gëzueshëm, por një arritje objektive ose për i zgjidhje një halli, kënaqemi. Pra fjala ka efekt jashtëzakonshëm. Bukur, pa ne fjala e mirë sa të ka. Një nga mrekullitë më të mëdha, një nga kënaqësitë më të mëdha në xhenet është kush? Fjala e mirë që dëgjojmë. Pra ato të Allahu mëshëm. La lagun fiha wa la ta'thima, në xhenet nuk ka me fjalë boshe dhe fjalë fat pahishme dhe nuk ka fyrje dhe nuk ka kritika, nuk ka qortime. Dhe gjitha këto na e sjell Allahu mëshirë që gjithë na e sjell për ta thënë që këto
Këto më i thejmë nga gjëna që mbas shumë ti shkaktojnë dhimbje shpirtërore në dynja, në ahiret, jo vetëm që s'keni, nuk do t'i keni. Por keni çfarë? Mala udhunun semiat. Atë që ua kënaq veshin, por nuk e keni dëgjuar asherë. Wala khatara ala qalbi bashar. Dhe asnjëherë në mendje e njeriu apo zemra e tij nuk e ka përfytyruar. Mirëpo ky hadith është kaq universal, kaq i thellë, sa që ti na thot hadithin e përfytyro gjën më të bukur që mund të vinë ndonjë ndërmen, gjën më të bukur. Pra do më ndan përfytyro, imagjino, gjërat më të mira që ke pasur në ndonjë, gjërat më të mira që ke shijuar në ndonjë, gjërat më të mira që ke dëgjuar në ndonjë, dhe me ta krijon një imazh në kokë me fjalë që nuk ekziston, po ti krijoje, prap nuk e ke arrit atë me fjalë që kanë xhenet. Është pamundur. Do më thanë shumë fish pa ma e mirë, prej ti rrjedhin lumete e xhenetit, vetëm xhenet. Por Firdausi më thash për atë, më thash, më than, ai xhenet nga kur rrjedhin këto lumete. Çfarë këto lumete? Ka lumete prej çumshti, na thot pejgamberi alayhis salam. Çumshti bar. I shishëm shumë më i mirë se sa shija çumshti në dynjë. Lumete prej uji. Përfituron me i thënë lumin, me ujin më të kulluar dhe më të bollshëm në dynjë. Shko ati ke burimi, i dribit barë për shemo, është shumë ma i kulluar se saj, shumë ma i kulluar. Edhe me të vërdet ku shikon një burim, burë ose syri i kalët, le të përfërëm syri me kalët, shumë i kulluar, shumë i pastër. Me gjitha të me i fe, nuk i afrohet të me i dhe gjëndit, por ti ku shkon ati dhe shikon në mrekulloash, në aqës, a gjitha e uj, akome nuk i rëgjit fundi, me gjitha të me i fe, pa është uj kristal, me gjitha të se me ta nuk i afrohet të me i gjëndit. Dhe ka uj prej vere. Uj, ashtu se me lumej prej vere, por verë me i fe që nuk den. Më tonë e dynja ka vej që nuk den, por prapë nuk i afrohet asë e gjënetit. Por kë janë këta, këta lumejnë? A thotë Allah më nushëm, teksurja neve, edhe aty fundi surës neve ju këshilo që t'i këthej t'a ledzoni, por të kuptu se pikrisht mua ta që e kanë privu veten nga haramet në dynja, pra e kanë frenu veten në gjënet, do të kompensohen pikrisht me ato gjëra nga cilat e kanë dalë veten në dynjë. E kanë dalë veten njeriu besimtar e ka frenuar nga alkooli, një nga mërsitë më të mëdha që të kanë xhenetë është alkooli. A vera. E ka frenuar veten me fjalë nga nderi i ujit, një nga mërsitë më të mëdha xhenet ka përqendrim, si më thon, instinkti normal. Po xhenet. E ka frenuar veten nga fjala e keqe dhe thashë themi, në xhenet do të dëgjoj vetëm mirë. Vetëm fjalë bukura kam dëgjuar. E ka frenu me i fjalë vetën nga gjërat e shenjta të tjetrit, Allahu më nushë ja kompenson shumë fishë, se me tha në ahiret, në gjenet. Mendoj kemi thënë edhe herë tjetër, një nga temat kryesore të cilave ne duhet të kushtojmë vëmendje, të cilat duhet të kushtojmë gjatë kohës që lexojmë Kur'anin, uroj që ta kuptojmë këtë sa shumë e rëndësishme, një nga temat kryesore të cilave Kur'ani vetë ka kushtuar vëmendje të veçantë dhe e ka detajzuar, në atë forme që nuk ka detajzuar gjë tjetër siç ka detajzuar këtë temë që është tema e xhenetit e xhenimit. Dhe tema e ahiretit, që në momentin e vdekjes vari, megjithëse vari është detajzuar shumë në xhenën në sunet të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, por duke filluar që me ringjalljen dhe me llogarin dhe me ndarjen e punëve dhe me ardhjen e librave dhe me hesapin e kujtë se çfarë, dhe të futet në xhenet apo në xhenem Zoti na ruaj. Dhe e përshkruan me detaje gjendjen e xhenetit, edhe detajet më të thjeshta. Edhe detajet më të thjeshta i përshkruan Allahu më mëshëm, dhe detajet më të thjeshta xhenemit. Pse? Për të na e parafruar. Dhe kjo tregon kimi parasysh parimin. Nëse shikon që Allahu më mëshëm i ka kushtuar vëmendje diçka në Kur'an, dije se ajo ka një vëmendje, një rëndësi të veçantë. Ose më fjalë parimi është i tillë. Sa më e rëndësishme të jetë diçka ose një temë të caktuar, ai që më shumë vëmendje i ka kushtu, Allahu më ndushëm në Kur'an. Dhe fakti që Allahu më ndushëm i kushton kaq vëmendje xhenet dhe xhenimit, duke e përshkruajtur me detaje, kjo tregon se ka një rëndësi të veçantë. Pse aty është policia. Edhe për fakti, përfituro pas një sekondi mund të jemi banor xhenetit. Pas një sekondi mund të jemi banor të botës së kaq afër është, kaq afër. Nuk kaq afër. Pra Kur'ani vetë ftohet me fjalë, "Ji i angazhuar maksimalisht në dynjë, sepse ti je krijuar për mëna për punën në dynjë." Po krahun tjetër mundohet që ti të jesh vazhdimisht me kë? Me botën tjetër, mos harro botën tjetër. Pas një sekondi mund të jesh banor i botës tjetër. Pas një sekondi. Prandaj bëja llogari fjalës, pamës, dëgjimit, veprës, falë namazit për shemb, pejgamberi sa se vazhdimisht jetonte me momentin e fundit.
Edhe kur falte namaz që thoshte salu salate mu vedea, falni namaz si ku me qenë duke falë namazin e fundi, se s'dihet me i fel, a do t'u jepit ma musia me e falë, apo kur bëni haqë për i kambeja rejtë sallu salate, që thoshte, hudhu anime në asik e kumë, merë një prejmeni e haqën, pse se ka shumë musia me i fel që t'mos kemë me bo ma musia si me dhanë haqë me ju, ka shumë musia, mos kemë musia me bo haqë me ju, mos kemë musia ma me bo haqë me ju, do më thonë për i kambeja jeton dhe gjithë në momentin e fundi. Forma se si është qasë Kurani, Allah më dhëmë shumë Kurani, gjenet dhe gjenimit e tregom këtë gjërë. Një nga asyrë kryesora është për të nabohë ne që tjetojmë vazhdimisht me gjenet dhe gjenimit, se fatikisht ne jemi të botës tjetër, jetë se botët. Uajnë e darë l'akhiret e lehi e darë l'hajwan, uajnë e l'akhiret e lehi e darë l'hajwan, hajwan e u kjamri alemun. Dhe me të vërtet, akhireti është përjecia nësa të të kishin ditë. Përjecia vërtet ati është. Këtu jemi të, përkoshëm, ashtu si që fëmija në barkun e nanës, dorin dynja, ashtu dhe ne në barkun e dynjas jemi të përkoshëm, do vi momentin që të shkrim të kallohu më mëshë. Mirë pa allohu më mëshë këndoj forme, se si o qatë gjenet e gjenimit, në para përgatit. Në para përgatit. Pra ne dhe pikambeja a.s. e shpikojnë me detaj. Pra ne motivi kryesor, ose më dzitësi kryesor, më dzitësi kryesor, i punëve të mira, në dynja kush është, që problemi gjenetit. Ka gjenet ke për këtë, ka që grada ke për këtë, ka që grada ke për atu, e tira me, mëra, e tira me, mëra, vazhdimisht motivim kush është, gjenetit. Që problemi Allah, vazhdimisht motivim kush është, nëse ti e bë këtë punë, largohë që kaq, letemi ditë, ose kaq vite nga zërë gjenemi. Thotë pejgamberi, kush agjiron një ditë për hatër të Zotit, letë marrë një shembull, a i shpëton nga zërë, ose largohë nga zërë gjenemi 70 vjetë. Kush edukon një fmi, ose një vajë, që dhe një. Ashtu si shdo Allah ma nushëm, edukon si shdo Allah ma nushëm, bukur, ajo do tjetë për të mburoje nga qëfarë, nga zërë gjenemi. Dhe në mburoj nga zërë gjenemi. Pra përgjithsi, në të shumë të në raste, motivimi, stimuli kryesor, i punë vetë mirë apo është, gjenet, gjenemi, gjenet, gjenemi, gjenet, gjenemi. Dhe me dërtet nuk ka motiv më të mirë, se sa gjenetimi, fjalli Allahot më nëshë. Pra në edhe pejgamberit a.s. kur i kërkonin arabë dhe kuptun, arabë dhe kuptun shumë mirë, dhe temi qartësin e vizionit pejgamberit, dhe kuptun shumë mirë mision e pejgamberit, dhe e kuptuar shumë mirë që misioni pejgamberit kishte me triumfu, do triumfote, e kuptuar arabët, e dini mirë të dini. Se e shifnin edhe në sytë e Muhammedit, e shifnin edhe stabilitetin dhe sigurin që kishte pejgamberi a.s. në misionin e ti dhe në mesajin që kishte zbrit Allahu më nëshëm. Edhe ata e vlerësonin në këtë forme. Dhe her pasere i thonin, nëse ti Allahu më nëshëm do të të bëj sundimtar në tokë, ne të mështesim me i kusht që të na i lesh sundimi pas të na i lesh ne. Qa thështë e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam? Inna al-ardha lillahi yurithuha man yasha'u min 'ibadihi. Toka është Allahu më nëshëm, Allahu më nëshëm, ja le trashëgimi kujt të doj. Dhe fundi i hajrit është për kë? Për të? Devotshëm. Inna ma a'idukum al-janna. Ajo që ju premtoj është kush? Xheneti. Unë ju premtoj xhenetin, nëse ju do ta ndiqni me fen Allahu më nëshëm. Kaq, unë ju premtoj gjë tjetër. Pushtetin dynjash i Zotit jap kujt doj. Unë ju premtoj kë? Xhenetin. Pse e bënte këtë pejgamberi alayhis salam? Nuk e bënte siç e dëgjojmë ne shpesh zojë shoh tash punë zonë me xhenet. Jo, pejgamberi e bënte se sepse ishte i bindur që pas një sekonde njeriu mund të jetë me i fat besimtar, mund të jetë banor i botës tjetër. Veç kësaj, e dinte pejgamberi alayhis salam se s'ka kompensim, nuk ka kompensim. Më të vërtet, më të plot për punën e mirë në dynja, se sa është problemi i plotë i Allahut mandhushëm në xhenet. Nuk ka, nuk ka. Nuk ka. Allahu mandhushëm e kompenson robën e vet edhe në dynja. Profiterosh problemin në dynja, Allahu mandhushëm e jep kujt? Edhe qafirit, edhe muzit. Për shembull, një nga pyetjet që është bërë pejgamberit alayhis salam, puna e mirë e pa besimtarit, se nëse pa besimtarit jep sadaka, madje edhe pa besimtarit, leva kofe. Për shembull, krishterët leva kofe. Pa dhe fetë tjera e kanë koncept me vakofe. Burr, si u akomeson Allahu mandhushëm? Me rrezikun në dynja, nuk e lë kënd Allahu mandhushëm pa e furnizuar dynjën. Mirë pa ajo, çka ka rezervuar Allahu mandhushëm në botën tjetër, nuk krahasohet me shpërblimin që e jep robi në dynja. Pa ne hesabi real ku është? Është atje. Hesabi real është ku? Është në botën tjetër, pra ne dhe Allahu mandhushëm i qaset me kaq detaje xhenetit dhe xhehenemit duke na e përshkruajt me detajet më të holla, për ta pas vazhdimisht parasysh dhe vazhdimisht për ta përdorë si motivimin tonë. Pastaj Allahu mandhushëm pas ajetit 11, na sill argumentat për t'i thënë njerëzit, o njeri, e para gjithë me i fjatë duhet me ja ditë vlerën vetës tënde, se ku shi e, bukur,
dhe çfarë vlere ke, edhe cila është rruga nëpërmjet cilës ti mund ta larësosh veten tënde e vlerën e vetes tënde në dynjë dhe në ahiret. Dhe janë këto, jo këto cilësi. Shire, janë këto, këto cilësi. Për ndryshe, në thotë Allahu më mëshëm, dije, se nëse do të ndjekësh rrugë tjetër për të vlerësuar veten tënde, veç rrugës së këtyre 8 cilësive që ti ka përmendur Allahu më mëshëm, kujtoje pak ku e ke zanafillin tënd. Prej dhe u i kriju, prej dhe u të ka kriju Zotit. Mi po është mrekullia e Zotit se të ka kriju prej dhe u, por të ka zbrit një fe, që pa më shqisi kriju prej dhe u, një qenje rëndon në aspekt në material, këtë qenjen prej dhe u i ka dhënë mundësi me u lartësu në grada më të larta, edhe më të larta se sa vetë me lajket. Këtë qenje prej dhe u, shejtani mallku, kur e kundërshtoi urdhën e Zotit me i bë sejdë Ademit a.s. Me çfarë argumentoi? Qala ana khairu minhu, khalaqtuhu min nar, khalaqtuhu min tin, khalaqtani min nar, khalaqtuhu min tin. Un jam më mirë se sa ai. Ata e krijuan prej dheu. Nuk e krijuan prej zjarri. Çka krahasim bëni? Bëni krahasim mbas elementit çfarë? Material. Mirë po, Allahu më ndihmoj. Pse e kishte kriju Ademin? Wa idhkhala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Dhe kur Zoti do t'i thamë me këtë malaikë, un do të krijoj në tokë një më këmbës, që është më këmbja, adhuru si Zotit. Dhe aji që mobilizohen të gjithë kapacitetet e veta për të lullëzuj jetë në faqet dhe në përfutje me kë, në uzimin e Zotit, në njën e besimin dhe të adhurin i ti, për të marsh problemin e plot në këtë botën, botën tjetër. Pra, Allah Manushë vërtet e krijoj Ademin nga dheu, por ajo që i e vlerë, Ademin nuk është fakt që është kryu nga dheu, apo nga balta, apo nga pema, apo nga bima. Është misioni që i ka dhënë Allahu mandushëm dhe drita që ja ka zbrit. Pra ne dhe analogjia e parë që është bënë eksistencë, që është analogjia djallëzore, apo krahasimi djallëzor, krahasimi më brutal, si me thënë, dhe krahasimi më i pasak, më i pavërtet. Se bëri krahasim mbas lëndës. Pra ne dhe thotë Allahu mandushëm, nuk ka me i fjallë, si me thënë, diferenci mes barë dhe të ziut, arabit dhe arabit, mes kuqit dhe të verë, nuk ka asë një lojnë prej këtyre me i fjallë elementve apo bazave, cilat një ndërtojnë diferencimin dhe dallimin e tyre nga njëri tjetri nuk ka vlerë. Pse kush? Illa bi takwa, përveç se nëpërmjet devotshmërisë. Pa ai na thotë Allahu më shumë kujdes. Nëse ju nuk ndiqni rrugën e lartësimit nëpërmjet tyre cilësive, dhe ju shkon mendja me lartësu vetën tuaj nëpërmjet diçka tjetër, kujtoni aslin tuaj dhe origjinën tuaj. Na çfarë jeni thotë Allahu më shumë. Wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin. Ne kemi krijuar njeriu nga çfarë? Një sular, dhe me thë prej prej arde, burë, që origjinë ka ku, nga dheu. Pra origjinë e njërët ku, një copë dhe, prej dheu, kjo është. Edhe këtu dhe në pasë qëfar tjetër, dhe në pasë, me thëmë, nderi i madhë që i ka bëhë Allahu Manushëm njëriu. Prej dheu, Allahu Manushëm e kryon njëriu dhe e sjellë në këtë formë. Po t'i kthejemi, ne vetës tonë, ta analizojmë, se që kam për studimet, do të shikojmë i fjatë gjitha ato element kimik që janë tokë, janë edhe në trupin tonë. Të shkrasoj vetë. Merë dheu, bukur, dhe vendose para ftyrës tande, si pasqyrë. Dhe i thuj vetes tande, ja ku e ke aslin tande, ja ku është origjina jote. Dhe prej kësaj, Allahu Manushëm ka bërë mu. Bukur, po të kthejemi në origjinë, shkëm ka Ademi. Pas taj vjen mrekullia tjetër, qëfar? Allahu Manushëm Ademin i kryoj prej dhe, prej ti kryoj bashkëshortin e ti, edhe pas taj e bëri qëfar trashgimin dhe vazhdimësi në ratës njërzore prej kujt, me lindje, dhe njeriu nga barë për i, i njeriu. Kjo është mrekullia Allahut mëndosh. Origjina ku është? Këthe ju. Dhe tu Allahut mëndosh edhe na tregon në origjinën tonë, por njëkohësisht na thot, shikoni se me çfarë Zoti keni të bëni. Shikoni se kush është Allahu mëndosh. Ai Allah që prej dheut krijon kë, krijon njeriu. Thumë, pasi i krijon prej dheut, ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Pasi e krijon prej dheut, e bën çfarë? Pik ujë, sperme në barkun e nanës ose të gurës, subhanallah. Dhe në përmjet kësaj, ka dy fakte që janë të mishuru me brenda. Dy mesaje. Mesaje i parë, ti o njëri i qive aslin për dhejët. Plus kësaj, filesa jo të filesa pasi i kryu për dhejët, është nga i pik qëfar, nga i pik ujë banale, që e ke në veri edhe kur qëkon men, ti e pra ty e kjo originën. Në krahu tjetër, mesaje tjetër, a e shese me cilin Zotë këtë bësh, kush është Allah, a i cili që një prej një pike ujë të nevërishme, kryon këtë njëri. Subhanallah. Pik ujë e nevërishme, kryon njëri. Fi kararin me kin,
që dhe kara, jo dhe pik uj. Pa Allah u madhëmshëm këtë pik uj, pas ki bashkohen me i fe ato dy elementet e kundër aty në barku në gruës e vëtnarës, shkojnë dhe vendosin ku? Në cipën apo në murin si me thane mitrës, aty i stabilizohet, tak? Se po mos ishte stabilizu, po mos ishte implementu aty, do kështë dalë prapë, po implementohet aty. Ku që ja të regoj rrugën? Kësaj pikës uj, që kom bashkohet me vezorin, aty me i fe atës përzidhët, si me thane, a elementi ma i shnosh, i këtyn e elementve të hot pikës ujit, bashkot ma të vezorën dhe të linë me jetë formohet një njëri ato kromozome dhe sabon, 36 e sabon. Dhe pastaj, pasin gjizëm, kjo vezorja shkone dhe stabilizohet muke mitra, mune murë, ba? Implementohet aty. Ku shë atërgoj këtë rrugë, Allah? Ku shë atërgoj? Ku shë i tha me i fa ti, aj elementi ma i shtosh, dhe shkone të fut aty këtë vezorja, vezorja pas të da ka da dhe shkone të implementohet mu aty. Bur, qo, edhe me dorë, edhe me mjetët më sofistikume, nuk mund të bëhet aj implementim dhe aj le themi, si me tha, montim i asaj vezorës, ka gjbukur, si me tha, në mitre e nazë. Nuk mund të bëhet. Me vërshësit në dhaja. Po edhe këto lindjet që bëhen në përmet laboratorit, duhet të kaloj një herë vezore një farkohë, dy tre javë laborator, pastaj me shumë kujdes, duhet të montohet ku? Në murën apo paretet, si me tha, të mitrës, dhe të stabilizohet aty. Kurse me i fja njëriu, ka këtë gjenes, këtë filles, pa i kushtu vëmendi as i gjo vetë, gjitha këto vetë, nuk mund të bëhem vetë. Pra kjo është Allahu, i manushëm, kjo është Zotë i jonë, kjo është Kryusi i jonë, për cilin jemi urdhnu me i fja të besojmë, dhe të adhurojmë, dhe të letemi edukojmë vetëm me këto vlera që i ka zbritë Allahu i manushëm. Thumë me, që vaj përshkrimi, dhe tu është përshkrimi shkencor, i mirë fillë, që shkenca moderne ka zbulu nga mesi i shekullit 20. Këtë që Allahu Manushe ka thonë këtu e 15 shekull më përpara. Që ka thonë? Pasi me i fjalë, kjo pika e ujit, bashkohet me vezorën, kjo vezorja shkon dhe implementohet aty ke pareti, pra montohet tek pareti, apo me i fjalë tek muri i mitrës, thotë Allahu Manushe. Thumë më khalak në nutë fata ala katen, pastaj këtë pikën e ujit, bukur, që është në gjizë aty, ne e kemi këthy në alaka. Alaka qëfarë? Ale ka thëtë do pik gjak. E në gjizë. Fa khalak në ala patë, mod gaten. Edhe këtë pikën e gjakut, pra shumë pik uj, pastaj pik gjak. Pastaj qëfarë? Mod gaten, dhe thëtë një copë mishi, e kafshume me dhe mbarë, një copë mishi. Edhe me të mërtet në këtë fazë, shikohet si me thanë që laboratori, dhe me thashme, ta mame i fja me mjetët moderne është parë, që është tamam si një copë mishi e mlaqitur, e kafshuar me dhamë, mikroskopi. Fa khalak në modgat e ajdhame, ta që shikoni. Ku që shkryu ma përpare në barku me nërës, kockat apo mishi? Shumë njerët për i pyt me i fjetë, mishi, pas te kockat, ati kishtë tjero. Kjo copa e mishit e mlaqitur, që është bërë, ne i themi copë mishi e mlaqitur, nuk copë mishi e mlaqitur. Modga në arabisht ka emën e vetë, do thot një copë si ku është me qene e kafshume. Ashtë kryu aty brenda, ka e copa e vogën, fillojnë dhe kryonë kockat, sistemi kockorë. Tama? Fa khalak me mudga të ajdham, fe kesohën e ajdham e lahmen. Edhe këto kockat fillojnë dhe imveshim me qfarë? Me? Me mishë. Thume në shenë, unë khalkën akar. Dhe pasi sistemi kockorë veshët me mishë, ne japim kryesës brenda në barku në nanës formë tjetër. Këtë formë e fe që dalim ne nga barku i nanës. Fete barkë Allahu, ahsenul khaliqin, dhe i begat dhe i lartë madhruar është Allahu Manushëm, i cili është kriju si ma i mirë. Ne i ka përshkrujt Allahu Manushëm shkurtimisht këto faza, po në mënyrë të qartë dhe drejt për drejt. Por trim, si që kam dhe shkenca, tek se cila për këtyre fazave, njeriu shashtisën. Edhe është mëshira e Zotit, që Allahu Manushëm nuk na e sill me detaje, se për Zotin e gjithësisë, vallaj billaj, vetëm ke ky ajet kuranor, një pik uj, pastaj me një fjalë, një pik gjakë, pastaj një copë mishi e mlaqitur, pastaj sistemi kockorë, pastaj veshët me mishë, pastaj me reformë tjetër, janë shkrujt me dhjetra, me qinda dhe më mira kërkime shkencore, janë mujsh biblioteka pa fund vetëm me shpjegimin e këtij ajeti kuranor, për Zotin e gjithësisë, dhe vazhdojnë edhe sot. Vetëm me këtë ajet kuranor. Pra i thotë Allahu i lartë madhruar Zotin e gjithësisë, që është krijuesi, ma i një asë në khalëkit, kryu si ma perfekt. Thumë inë në kumë badë dhe dhe li kele me gjitunë.
Pastaj nga thotë Allahu, pas gjithë kësaj, pas gjithë kësaj. Pasi dilni nga barku i nanës, rriteni në Tiranë rradh, ta dalin pa veshje pas syja. Aspekti funksionon. I kemi veshje sy, por nuk dëgjojmë, nuk shikojmë. Na si Allahu mamushën, pastaj fillojmë ecim, pastaj na dalin lamë, pastaj fillojmë në shtat, moshë 6-7 vjeç fillon të kuptojmë mirë. Rritemi, piqemi, fillon çfarë? Halkan aha. Na thënë Allahu në krijesë tjetër, domethan, fillon me trupin të psohet derisa vdes. Na thotë Allahu, më ky është përshkrimi juaj në aspektin material. Në aspektin atë këta jeni ju. Këta jeni ju. Qa jeni? I pikuj? Keni fillu me i fjallë, mënyrë më banale, dhe përfundohë në qëfarë? Në vorë. Në aspektin material këta jeni. Mirë po, shikoni këtë krijesën e dopë se ku e ka lartësu Allahu mamushëm. E ka bë Allahu mamushëm trashëgimtar të kujtë? Xhenetit Firdevs. Qa kishtë ati këtë xhenetit Firdevs? Gjithë ato mrekullina, për mu i ka kryu Zotit, po, nëse çfarë, nëse realizon këtë cilësi që ti ka thënë Allahu mëndër, fillim kësaj surje. A do me e lartësu vete me thotë Allahu mëndëshëm? Apo do me e lanë aty kjo origjina, nëse e lejë kjo origjina nuk ka krijes më të bajashme. Se që diqë? Nuk ka krijes më të bajashme se njeri, nëse e lejë kjo origjina. Se vallaj, billaj, njeri u pa iman, a që s'ka frikë Zotit, mu që ka trojnë, pra ne edhe me lajket, pra ne edhe me lajket. Kur e kuptun dhe e morën vesh se Allahu mëndëshë do të kryojë një krijesë në tokë, kalu e teq alu fiha me jufsidu fiha, u jesfi ku të dima, e nahnu në sebbihu bi hamdi kjo në qatë disulek. Qa i tha me lajke, a do të kryojsh në tokë? Pre asaj krijesë, apo aty krijesë, e cila qfarë do të shkatrojë në tokë, edhe do të derdi gjakra, edhe do të vrasi dhe të shkaktoj qfarë? Shkatrime, ndërkoj që ne të madhrojmë ty dhe të adhrojmë. Qa i tha Allahu mëndëshë? Kale inni alemu me le talem. Unë di atë qëka ju nuk e dini. Qëka nuk dini me lajket? Nuk dinin hala se me qëfar Allahu mëndëshëm këtë qenjen që fillon nga dhejë, pastaj nga pika e spermës, dhe këthejet pastaj në sofrimin, këtë krijes Allahu mëndëshëm do e lartësot e në gradët më të larta, në përmjet kujt, në përmjet librit vetë, në përmjet fjales vetë, dhe do të abënd të trashgjimtar të kujt, të Firdevsit. Të Firdevsit. Do me thanë Allahu mëndëshë dita atë shka nuk din me lajkë. Kjo bota e njëriut, se është rukit trupi, po edhe shpirti, është një bot nuk ka qenje më komplekse se sa njëriut. Nuk ka qenje më komplekse. Krijes më të përsozë, më komplekse, më të vështirë për të shpigu se sa njëriut nuk ka. Bukur? E la jale më men khalak Allah e latifu, habib. Kush mund t'i mësoj Allahu mëndëshë se qfar është krijesa e ti, nërko që Allahu mëndëshë është veqa që i ka kriju, edhe është gjithë njoftuar dhe i gjithë diqë. Pse Allahu mëndëshë e ka kryu njëri unë kaqë kompleks? Sepse si synimi i ti është shumë madhorë. Kur e shput njëri unë nga synimi, kjo qenje kaqë perfekte e përdorë për qëfarë? Për që ka të rënë tokë? Për që e këtë që bëtë sotë? Për që luftët njëri, për që vritën? Vritën për qëfarë? Për sëfundim? Për pushtet? Për zaptu tokë atë njëri tjetër? Burë? Theri një tjetër, vrasin një tjetër, manjetën e një tjetër. Kursa ata që jetojnë në hijen e këtyre parimeve dhe cilësive, që ndodhë? I lartësojnë Allahu mëndëshëm të gradat të larta, dhe këshu lullëzojnë edhe dynja, edhe ahiret. Dhe ke kjo paketet dytë e këtyre e të kranore, pra Allahu mëndëshëm nga përcjede këto dy mesajë. Mesajë i parë, orë për të mje, shikoni këtë rrugën këto tetë cilësit, këto ju lartësojnë. Ju lartësojnë dhe ju bëjnë trashëgimtar të Firdevsit. Për ndryshe, nëse, ju duket vetja në të madhë, lartë Zotit, dijeni se ku e keni origjinën. Fillim nga dhe ju pas të nga një pik ujë banale. Nga e pik ujë banale. Edhe kjo pik ujë banale, zhvillohet prapë në njën e kujtë, mu ka jetit Zotit. Nëse ka që sofistiku me është krijesë, dhe mos jetë për kujdesi Allahu mëndëshëm, zdo kështë i dalë nga barku i namës. Thotë Allahu mëndëshëm më orientojë. Embrioni, fetusi këtë mbarë, këtë bebin e vogël, që në mujnë kaqë me i fetë, fillot të këthejet, se është me kohënanë. Fillot të këthejet poshtë, dalë ka dalë për dalë, ku shë orientojë? Allahu mëndëshë. Po të kishtë të darë Zotis, dhe kishtë të pasë mund si njeri ju me dalë nga barë kujnanës. Edhe me qenë me i fjallë, të nga nishtë i plotë. Zdo kishtë të darë, po është Allahu mëndë që e orientojë. Për ndryshe, a, këtë kryesë jo a këtë Allahu mëndëshë, nëse orientoni, drejtyre cilësive, do t'jeni trashëgimtar të xhenetit. Për ndryshe, më thatë dijeni se ku e keni origjinën dhe mesazhi i dytë nëpërmjet kësaj pakete e kuranore është kush madhështia e Allahut mëndëshëve, cilësive dhe atributeve të
të ti dhe ku do që të shkoj njëriju, vallaj, ku do që të shkoj njëriju në aspektin e zhvillimit dhe teknologjisë, nuk i afrohet dot, nuk i afrohet dot, cilësi i Allahut më ndryshme si krijues, asë si me thanë një atom, asë një atom. Asë një atom. A më të afrohet njëriju me i fja si prodhus, ose si shpikës, cilësi i Allahut më ndryshme krijues, asë një herë, asë një herë. I lutëm e Allahut më ndryshme që të na qeli sytë tona dhe zemrat tona, kërshikë me fakte dhe më dhore. Falim dhe jetë për vëmendin tuj, selamu alaikum.